dëshiron të afirmosur? Për çfarë arsye? Në bazë të nenit 139.10. Që do të thotë? Që do të thotë nuk rregullon shpejtësinë në zona të banuara ose ku ka dekadë. Sa shpejtish apo valla? Sa shpejtish? Mirë, merre këtë. Nëse do të afirmosësh, mund të afirmosësh. Po për çfarë duhet të firmosh diçka kur ti nuk e di sa shpejtish apo sa rrit apo të? Sa shpejt sa që tabela është me 60. Po, majësh është dhom. Edhe të ka ftuar se ka 30. Po, edhe punoj si policist të bën shenjë me tabelë. Ma ka bërë momentin në fund të shenjë dhe ndalova direkt. Në rregull. Pse ti konsumoj frenë atë më shumë? Unë ndalova direkt. Mirë, mos e konsumoj. Si mirë. Po mirë bëj arsye më saktë se po më vëj gjopën valla. Po nuk është s'ka logjik, unë s'njof në një, do më thënë të thotë dhe mata me sy sa shpejtishe. S'funksionon shu. Gjisa si ma je po të gjopën dhe shumë, edhe? Po gjopën dhe të marrë, shu shë të rejta jo. Sa lirë është gjopën? 120 është për atravë, ku të të një 130 me andë dhe një. Po pikë një dhja. Oke, në rrejtë. Gjopën e këtë 12 një lekë të vjetra, 1200. Jo, nuk është problemi ke lekët, është problemi se nuk më se nëmë shumë. Jo, problemi është tani sepse ti e i vetishëm që ishe shpet. Po nuk ishe shpet, Allah, më dhe misha nga dajtë. Në rregull, në rregull. Mos ngjelli asnjë, do të më thuar nga